Në ambientet e pallatit të sportit flamurtarit të Vlorës, u zhvillua dje një ceremoni homazh për nder të trajnerit të basketbollit të femrave Viron Toska, pikërisht në pallatin e sportit të flamurtarit. Aty, ku Toska ka përjetuar emocionet të pakrahasueshme, autoritetet më të larta të pushtetit vendor në Vlorë, drejtues të lartë të Federatës së Basketbollit, sportistë e qytetar vlonjat, u bën bashkë në një ceremoni homazh për të vlerësuar kontributin e njeriut I cili e bëri qytetin e Vlorës krenarinë e basketbollit shqiptar dhe renditi në panajirin e trofeve. Në ceremoninë e zhvilluar, mori pjesë dhe përfaqësuesi I basketbollit tursak Zoti Arçile Gorea. Mes emocionesh, Gorea përcolli ngushëllimet më të sinqerta për këtë humbje të personalitetit të shquar vlonjat dhe mbar kombëtar, siç ishte Viron Toska. Kjo është një humbje madhe për familjen, Vlorën, basketbollin shqiptar, për të mbar opinionin sportiv në Shqipëri. Unë nda nga jeta njëriu që e donë të shumë jetën. Pasionant, me objektivat të qarta, që ja kushtoj gjithë jetën e ti, zhvillimit të basketbollit, duke bërë qytetin e Vlorës panajirin e kupave dhe trofeve. Me humbjen e ti, basketbolli ka humbë një kontributor të madhë, familja njëriu në shtrejt, ekipi timonierin, pra, ona ikin ikonët, sa më shpejt të rikuperohet figura ati, të dalë njëri tjetër në kryet basketbolli vlonjat, që të ecin bashkë në traditën që la Vironi, I përjetëshëm qoftë kujtimi ti. Pjesëmarrës në këtë ceremoni, kryetari bashkisë së Vlorës, Dritan Leli, shprehu ngushëllimet për familjen Toska, ndërsa tha se situata e pandemisë po bën që mos të japim lamtumirën e merituar personaliteteve si Viron Toska. Situata pas zakonde Covidit na bën që edhe njerëzve të cilve do të donim të ishim respektues në momentet e fundit të jetës së tyre, të mos duam, të mos mundemi t'ju bëjmë atë që meritonin, por gjithsesi sot mblidhemi në një ceremonial modest të organizuar nga klubi shumë sportesh flamurtari dhe të mbështetur pa fund nga miqt, dashamirësit, personalitetet, qytetarët e thjesht, sportistët, për të bërë një përcjellje lamtumire pavarësisht se pak ditë pas humbjes së Viron Toskës. Viron Toska është nga personalitetet e rradha të sportit shqiptar, ku në klubin sportiv flamurtari bëri pa fund histori, na bëri krenar të gjithve në vite, duke valvitur flamurin e skuadrës flamurtarit, gjithmonë kampionen në kujdesjen e rradhë të Viron Toska. Plot 43 trofe të fituara si trajner, 14 tituj kampion, 11 kupa republike, 12 superkupa të Shqipërisë dhe 8 të Federatës Shqiptare të Basketbollit. Viron Toska është nderuar me titullin qytetar nderi I Vlorës, mjeshtër I madh I vlerësuar nga presidenti I Republikës në vitin 2017.